shtu në përsëri. E po që pësua mirë me këto ditë e pushimeve, sa e ratë që isha, rria në lëndinë, beja kurora me lule, sa bukur. Tani më duhet të lexoj dhe t'jap forca, sepse është semestri i fundit dhe duhet të mësoj shumë. Një mbasditë të bukur ju uroj të gjithëve. Është e vërtetë që ditët e pushimeve nuk janë më të gjata, por edhe dita më e gjatë dhe na bëhet kohë për të gjithë, për të mësuar dhe për të luajtur. O Pumbi, e diti që kemi të ftuar sot? Po, e di. Janë disa vogëlush të vegjël kopshti. Sa të mirë që janë. E ja të prezantohemi me ta. Unë quhem Foti dhe jam 4 vjeç. Unë jam Misja, unë jam 5 vjeç. Ma shumë e mirë, shkon në luaj. Unë jam Inara 4 vjeç. Unë jam Jana 4 vjeç. Unë jam Majna dhe jam në Kopës dhe jam 4 vjeç. Unë jam Sjar. Unë jam 4 vjeç. Unë jam në Kopës. Unë quhem Artemis dhe jam 8 vjeç. Unë kam emrin Priam. Unë jam 4 vjeç. Edhe unë shkoj në Kopës. Unë jam Alice dhe jam 6 vjeç. Unë jam Luka, shkoj në Kopës dhe jam 5 vjeç. Unë jam Sofia dhe jam 4 vjeç. Unë jam Kian, jam 5 vjeç. Jam në Kopës. Unë jam Althea. Unë jam 5 vjeç. Shkoj në Kopës. Unë jam Matias, 5 vjeç. Jam në Kopës. Unë jam Noemi, jam 4 vjeç. Dhe shkoj në Kopës. Unë jam Sibel, unë jam 5 vjeç dhe shkoj te Kopëshi. Unë jam Doris, jam 5 vjeç dhe shkoj në Kopës. Unë jam Jash, shkoj në Kopës dhe jam 4. Mes Duar Trokitjesh nis si gjithmonë dhe shtuna jonë e bukur përpara ekranit të RTS Korçës në emisionin Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël. Siç e shihni, pranvera vërtet ka ardhur dhe është në kulmin e saj në mes të muajit prill, por më pranver se kur ka kjo studioja jonë sot, sepse këta janë më të bukurit në botë. Gjithmonë fëmijët në emisionet të paktën në emisionin Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël kanë ardhur fëmijët më të mirë dhe më të bukur, por më të vegjël dhe më të ëmbël se kësaj radhe nuk kanë ardhur asnjëherë. O Jonita, edhe unë jam i mirë dhe i bukur. Po jo sa këta, u bë xhelozaj. Por puna është se këta janë në Kopësh Pimbi, ndërsa ti je në klasën e dytë. Këta janë fëmijët e kopshtit numër 2 me mësuese Dorinën. Unë dua të falenderoj si fillim mësuese Dorinën, e cila ka bërë organizimin dhe një grup prindërish, të cilët kanë bërë këtë super organizim për të sjellë të gjithë nxënësit e grupit të dytë në emisionin Pimbi Pumbi dhe Miqtë e Vegjël. Pimbi, ti e hyre kështu para, ndërkohë që unë të uroj mirë se ardhjen, edhe pse pak xhelos. Përshëndetje dhe të gjithë kalamajve. Përshëndetje Pumbi, mirë se erdhe. Përshëndetje të gjithëve. Si të duket studioja sot, është e bukur? Super. Shumë e bukur. Shiko sa të bukur janë. Po dominojnë, me çfarë po shohun, dominojnë bjondët. Bjond, po ka më shumë bjond. bjond ka se më sa shumë bjond dhe ka më shumë vajza se sa djem. Përshëndetje jeni gjithë të shumica me Pimbin. Jo. Kë keni xhan ju, Pimbin apo Pumbin? Pimbin! Pimbin apo Pumbin? Kë keni xhan? Pimbin! Pimbin dhe Pumbin të dyja, nëse alternativa të ndryshme, forcat e. Përshëndetje Jonida. Përshëndetje Pimbi dhe Pumbi. Ulemi në rregull do të takojmë. Përshëndetje të gjithëve të dashur teleshikues. Unë mezi pres të shtunën që t'jemi së bashku me ju, sepse këtu koha kalon në mënyrën më të bukur, sidomos sot. Siç tha dhe Jonida, ne kemi nxënësit fëmijët e kopshtit, sepse jam mësuar me nxënësit, fëmijët e kopshtit numër 2 dhe ata do të na tregojnë për lojrat e tyre të preferuara dhe për çfarë të duan ata. Ju e dini që ne gjithmonë në emision kemi një temë dite, por kur bëhet fjalë për vogëlush, çfarë mundet të flasin më tepër se sa për lodrën e tyre të preferuar.
kush ja u ka dhuruar dhe cila është lodra e tyre e preferuar, por nuk do të harojmë dhe vjeshtën dhe përshëndetjen që kam përgatitur për ditën e sotme, apo jo? Patjetër, e nisim Do me ta nisim me Priamin. Priamin, të cilin nuk po i durohej. Priam. Priami, çojmë në këmbë, të lutem, të dukemi bukur atje, shohim. Priami, cila është lodra jote preferuar? Spidermani. Da ta shoh pak unë. Xhaxhi Kjo është- Albani, kjo është Spidermani, apo jo? Na i kap pak bukur. Është kombinuar Spidermani me kostumin tim sot. Sa i fort që është ai. Atëherë, më thuaj pak. Çfarë lodër tjetër të Pse të pëlqen të pëlqen Priam? ose prit, pse të pëlqen kaq shumë Spidermani ty Priami? Sepse godet e njerit të ligë. Godet njerit të ligë, do më godet njerëzit e ligj. Mos u çuditni me të folurën e tyre sepse janë 4 vjeç e gjysmë. Priami, Duhet i kuptojmë. Bëhe pak atë shenjën e Spidermanit. Si bën Spidermani kështu gishtat ose si kështu e bën. Ashtu e bën. Priami, jo, dale pse s'kemi mbaruar. Priami, Bravo, ashtu i bën. të pëlqen ujku, në rregull. Ulku apo ujku? Ujku. Në rregull. Priami, një vjesht do thuash sot ti? Po. Hajde ta dëgjojmë shpejt. Ja u ka mësuar mësuese Dorina të gjitha vjeshtat fëmijëve. Forca. Mami, unë kam shumë gjatë. Ta jo në gjimë më banë, më përkëzëll më përqafon, shpiti mami më thot gjithmonë. Të lumë, shumë bukur. Të lumë Priami urdhëro Jonida, Spidermanin Uleni. Arovi dhe diçka nga vjersha. Po, Se mami na bën edhe për të ngrenë. po. Të sjell dhe mjaltë të ty Pimbi. Në Sa rregull. që do të dalë. Ha, shoh bjondin çojmë e nuk bukur, kjo është Alice. Shoh Ata pak aty arrin në Alisa. Belgjikë. Më trego pak, cila është lodra jote preferuar? Ulemi Priami. Cila është kukulla jote preferuar që luan çdo ditë? Edhe pse Alisa sot nuk e ka me vete. Sporti. Nuk ka Luam kukulla, sport. të pëlqen sporti. Çfarë sporti të pëlqen? Të bëj yoga dhe ma ato peshat një Hajde, çojmë në Merresh me sport. E sa shikon bukur. Pimbi? Është Shikoj, era e Alisa parë që merret ne me kemi. sport. Po. Alisa, 6 vjeç Çfarë dhe do të merret me bësh sport. ti kur të rritesh? Priami ta dëgjojmë pak. Çfarë do bësh bëhesh? Alisa kur kur të të rritesh? rritesh, çfarë ke dëshirë të bëhesh? Këngëtar. Këngëtare. Do këndojmë këngë në Belgjik. Alisa. Një vjesht ke përgatitur për ne? Apo një përshëndetje do Një përshëndesim të këngë që gjithë? do bëhet këngëtare. Shohim pak nga kamera? Kë do Atje? përshëndesim ne? Pumbin. Bimbin. Pimbin apo Pumbin, mësuesen? Nuk e di, nuk dua të thuaj një vjesh. Hajde, e themi Shohim drejt vjesh. e kamera, themi një vjesht, thoj vjeshtën. Mama dua të bëj sport. Mama tha, jo, ti je shumë e vogël për ta bërë. Dhe ti je shumë e vogël dhe ti nuk bën dot asnjë peshë. Ua, shumë Në bukur. rregull, duhet ta kuptojmë dhe të Shumë bukur, folurën. po. Shqipes të Alisë. Kthehemi mbrapa të Sibel, të dëgjojmë Hajde, shokun. Sibel. Cila është lodra jote preferuar zemër? Kë kemi lodër të preferuar në Sibel? Jo, Sibela është atje. Si e kemi në emrin? Luka. Luka. Cila është lodra jote preferuar që luan çdo ditë te shtëpia ose te kopshti? Makina. Makina. Çfarë makinat. ngjyre është ajo? Gri. Gri. Po çfarë marke është ajo? Çfarë makine? Porsche. Ua, Sa e sa bukur. O, i kënë bukur. shpejt. Po mirë, kemi një vjeshne ose një përshëndetje? Do themi një vjesht të bukur? Pa shojmë Hajde, tek ai themi xhaxhi vjeshtën? atje themi vjeshtën. Si është vjesha? Ja erdhi pranvera? Ja erdhi pranvera o fëmi, gjithgatës dhe bukuri. Qili i gjerë kalteron, bari i njëmër gjelberon. Ka ishte? Shumë Të bukur, të lumë. Ne kënaqemi Ulem. pranverë. Ja Pastaj e japi kemi mikrofonin. Shoqjet me radh, Sibel me radh, të gjithë me radh. Ne nuk duam të çojmë, pa e çojmë vetëm pak sa të dukemi. Hajde. Bravo. Opa. Cila është Shumë bukur. kukulla që luan në shtëpi ti? Me çfarë kukëlle luan ti? Barbie. Me Barbie. Me Barbie. Si ka emrin Barbie? Si ja ke vendosur emrin ti? Kuklës. Apo nuk ka emër kukla? Nuk ka e. Nuk kemi emër. Po mirë, kemi një vjeshtë ose një përshëndetje? Çfarë Jo, bëjmë kemi? një përshëndetje me dorë, kështu përshëndetje me dorë. E përshëndesim i fusim Përshëndesim të gjithë nga Pimbin. ekrani që Ne na futim të shëndesin. gjithë, prindrit, Ua, mësuesin shumë edhe bukur. Pimbin dhe Pumbin. Hajde, ulem. Ja japi mikrofonin, bjondi të bukur. Si çfarë modeli flokësh ka ai? Kape një çik xhaxhi Ua, Albani. ka flok, bjond dhe sy blu. Shikoj pak xhaxhi Albani sa simpatik. Si ty. Si ty, po.
Më trego pak të lutem për lodrën tënde që e ke shumë gjanë. Makinkë. Makinkë. Çfarë ngjyre është makina jote? E kuqe. Po mua do më kolovitesh një ditë me makinën tënde. Do t'i bërë xhiro ti? Po. Po, Pimbi do të bëj xhiro. Bukurosh, kemi një vjersh ose një përshëndetje? Shojmë drejt atje te kamera, Okej, shikojmë rrotullojmë atje, shojmë atje, e themi vjershën. Pasikoni duar tona, sa të vogla, sa të njoma, duar tona, punëtore, vizatojmë në fletore, presim bukur me gësharë, qepim kopsë, gjirpar, bajmë tulla ere, gur, duar tona slodhen kur. Bravo! Të lumë të goja e bukur. Të lumë të goja. Të lumë të goja, po. Althea e Karabë, forca. Baje kështu. Forca Bukuroshe. Cila është lodra jote preferuar? Një kuku. Një kuku. Si ka emrin kukulla? Po nuk e një këmbë në Nuk ja. Po, Jo. akoma, po çfarë ngjyre ka flokët kukulla? I ka njësoj si mua. Wow! Sa bukur, njësoj shumë si të flok. bukura. Kemi një vjersh në Bukuroshe ose një përshëndetje? Çfarë do themi ne? Një vjersh? Në rregull, atëherë bëjmë japim një puthje me dorë të Japim një gjithë puthje të forca. gjithëve. E puthim me dorë. Të Bravo, lumë Althea shumë i puthi të bukur. gjithë. Ja japi mikrofonin Çojmë më kam. shokut. Do të atakojmë Do t'i Pimin, të takojmë. gjithë do të atakojmë Pimin dhe Pumin, të gjithë. E Hajde, ndjekim Bukurosh. shokun, më Cila fol është- pak për lodrën tënde më të bukur që ti ke. Makina. Hajde, cila është lodra më e bukur? Makina. Çfarë ngjyre është makina? Blu. Blu. Çfarë marke është ose si quhet makina? Opa, Priami, ulemi. Si quhet makina? Okej, skajq. Një vjesh do ta themi ne? Prit. Ja, një sekond, Do Priami, flasim Priami. Kemi një vjersh ose një përshëndetje? Mirë, i puthim të gjithë nga ekrani ne? I puthim me doç? Bravo. Jepja pak mikrofonin Sibelit, Hajde, shpirti Sibel. Sibel. Jo, Sibeli atje, s'po duron Sibeli. Sibel. Forca Sibel. Cila është lodra jote preferuar? Me çfarë luan më shumë në kopësht ti Sibel? Cila të pëlqen ty, kukla. Sibel? Ana Me apo kukla. Elsa? Elsa. Elsa, pse të pëlqen kaq shumë ajo? Se ka flokët të bardha. O, sa bukur. Luan shumë me Elsën ti? Po. Kush ta ka bler kukullën ty? Mami. Mami, Ta shumë. bëj një Gjëra i bler pyetje? mami. Po, Pumbi, forca. Po ti ke një motër si Çelsa ka anën? Po. Pas kemi një motër. Si quhet motra që kemi ne? Qa ke, motor apo vlla? Vlla. Si ka emri vllai? Vlla Joeli. Joeli, shumë Joeli, bukur. shumë mirë. Do Sibel- t'japim një puthje Joelit ne? Po. Japim një puthje? Shumë Ande, bukur. ande nga kamera, nga Xhaxhi Albani, shpejt. Sibeli, do Kemi themi një një vjersh? vjersh apo një përshëndetje? E themi Shojmë te vjesë, kamera shikojmë atje përpara? drejt, forca Sibeli. Unë jam Sibel, pastrojtë thënë të zjoj, shtëpia janë shkënqen nga pastrëtia. Të lumë, shumë bukur. Hajde, një bishtalece me flokët e bukura, me një jak të Si bardhë. shuajmi ne Bukuroshe? Doris. Doris, na trego pak, cila është lodra jote që e ke më shumë gjanë? Elsa. Elsa, edhe ty Elsa. Luan në shtëpi me Elsën? Po. Shumë bukur. O Doris, po kukullën Elsa e ndan me shoqet ti, ja u jep dhe shoqeve, apo i ke vetëm për vete? Unë e mbaj në shtëpi. E mbajmë në shtëpi, e kemi vetëm për vete. Të lumt. Kemi një vjersh ne? Ose një përshëndetje? Këdo përshëndesim? Këdo përshëndesim, Doris? Unë jam Doris, Unë jam Doris. mbretëresha. Mbretëresha e këti zjoj. Unë jam nëna e të gjitha bletëve. Unë bëj vestë vogla që të lindin bletë reja. Pa mua zjoj nuk do kishte jetë. Punoni for bletët e mia që shtëpia jonë të ketë shumë jalë. Të lumë, Të shumë lumë. bukur. Kjo vjeshtë për mua. Kemi dhe Noemin, e cila është bërë si kësul kuqe e bukur. Noemi,
Më trego pak për kukullën që ti e ke shumë qef. Çfarë kukull kemi qef ne? Elsa. Elsa. Luajmë në kopshti me Elsën e? Po. Po mirë, kemi një vjersh? Çfarë vjershe kemi ne që e themi gjithmonë në kopshti? Cila është vjersha që të pëlqen më shumë? Nuk kemi qef ta themi vjershën e. Mirë, Kemi një përshëndetje. Pucim kështu me dorat të gjithë, me duart e vogla përshëndesim mësuesen, prindrit të gjithë. Edhe ne i përshëndesim. E përshëndesim të gjithë. Ja japi mikrofonin Fotit, jepja mikrofonin Shokut, jepja mikrofonin Fotit, Foti merre mikrofonin zemër, ulemi dhe shohim drejt te kamera. Atere, Foti, më trego pak për kukullën tënde ose për lodrën tënde të preferuar. Shohim drejt te kamera atje. Për lodrë. Po, Cila është lodra jote preferuar? Me çfarë luajmë ne në kopshti? Me ujkun. Sa bukur. Ujku të kafshon. Të kafshon. Nuk na kafshon ujkun e. E ka më sy të kuq. Pa shojmë të kamera dhe keme sy të kuq. Po miri, ke vendosur një emër ujkut apo vetëm ujku? Pimbi ja ka vendosur. Vetëm ujku. Si ja ke vënë Pimbi apo Pumbi? Si do t'ja vendosush emrin? Pumbi. Pimbi. Pimbi e ka vendosur. Ja, shikon Pimbi. Ti ke motra dhe vëllezër në shtëpi, ke edhe 2 vëllezër, ke edhe një motër më të vogël. Me kë luan më shumë ti, me vëllezrit apo me motrën? Vëzër. Po motrën e mbante dora jote ti apo jo? Jo. Jo, është e vogël ajo? Po. Po e ke xhan? Po. Shumë bukur. Foti, më thuaj pak, do më thuash një vjersh apo një përshëndetje? Përshëndetje. Këdo përshëndesim ne kamera dhe Foti. bëjmë një përshëndetje? Këdo përshëndesim ne. Siari, përshëndesim Siarin. Siari është këtu, në rregull. Po mirë, arove mamin, babin, nenën, gjyshin, motrën, vëllezërin, Pumbin. Pumbin. E themi dhe një puthje të gjithë, Pimbin duam të Foti, përshëndesim. bëjmë një puthje të madhe për të gjithë një përshëndetje. Bravo, shumë bukur. Foti, ja japi mikrofonin shoqes. Këtu te shoqja jote këtu. Ashtu. Një tjetër bjonde. Do t'i takojmë. Zemra, më trego pak, cila është lodra jote preferuar? Me çfarë luan ti në kopshti? Me Elsa. Të gjithë me Elsën. Elsën, po, shumë. E kemi dhe si personazh këtu Elsën. Po, ja ku është Elsa, Është aty lart, po. Ana ashtu pas tes, kemi dhe Olafin. Shikone, kemi dhe Olafin. Po. I pati ju Edhe kësul kuqen. Edhe kësul kuqen, me Edhe ujja dhe ujku po e kemi në SpongeBobin. Foti. Po. E gokun. Edhe SpongeBobin. Të gjitha i kemi, këtu është si në Në kopshti. rregull. Erën tjetër, në emisionin tjetër, do t'u themi, Po. s'kemi Super Mario. Hajt. Na mungon Super Mario, ja. Do ta bëjmë Super Mario. Do ju themi nxënësve të shkollës, Tefta ta Shkokoço të vinë të na përveç se këtyre gjërave të Beli bukura që Ulu? na kanë bërë, do t'ju themi që ujkun ta bëjmë me sy të kuq, të bëjmë edhe Super Mario. Dakor? Në rregull. Edhe Spider-Manin se e kanë harruar. Dakor. Janë të papar fëmijët, Unë nuk e dua vetëm me kokë, e dua vetëm të quar. Bravo. Vetëm si ujku më shumë me gjatë. Në rregull, Shumë dakor. bukur. Ashtu e bën. Isra, më trego pak me kë luan ti me kukullën tënde të preferuar Elsën? Me kë shoqe luajmë ne? Me Anën. Me luan me Anën, në rregull. Po këtë çantën e bukur që e ke me Stitchin, e ke xhan Stitchin ti? Po. Të lumë. Shumë bukur. Kemi një vjersh? Pa. Ose një vjersh? Forca e themi vjershën. Unë jam ishja, po pa i gatis mjajtin më të minë botë. A e një fëmi që të bëni të fojtë. Të lumë. lumë. Ja japi mikrofonin shoqes, ulemi, ja japi mikrofonin shoqes. Po do ta themi me radhë ullu. Ço zemra ime? Ines, ço shohim te kamera drejt, ma trego pak, atë ndihmoj pak për kukullën e bukur. Hajde, e shikojmë në kukullën. Tani, kjo është kukulla jote preferuar, besoj. Ja, e mbaj mikrofonin këtu që t'i gjemi. Kush është kukulla jote preferuar? Elsa. Elsa, Kush ta shumë ka bukur. bërë Elsën ty zemër? Kush ta ka marrë këtë? Nga kush e ke dhurat? Nga mami, babi? Altea, e dëgjojmë pak shoqen? Këto? Këtë vjoj se ju e boje, jam për ju edukatojeve mimoza po si hënë, jam për ju gjyshe në nave për mamin tim të bukur, ju jem jova po si fjutuj. Shumë bukur. Bravo, Ulemi bravo. bukur është. Një tjetër vajzë e cila ka vendosur dhe një kuror si të Elsës. Ky Edhe grup kemi dhe Elsa. do ta pyesim mësuese Dorinën nëse ky grup ka të preferuar Elsën apo gjithë grupi duhet të quhet grupi Elsa. Bukuroshe, cila është kukulla jote preferuar?
besoj se djetë, po Elsa. Kush ta ka marrë Elsën ty? Mami. Mami. Po me motrën ose vlajnë luan ti? Me motrën Me luaj. motrën sa motrën. bukur. Po një vjesht të bukur do themin e sot? Apo një përshëndetje? Përshëndet. Mirë. I puthim Puthim të një gjithë qik me me dorë toçka? të Të gjithë? gjithë. Haj, ande, shikojmë drejt, i puthim të gjithë? A, një Bravo, puthje shumë të bukur. bukur. Kemi një vajzë, unë do dalë këtu, dhe kemi një vajzë, ta shikoj pak Xhaxhi Albanin fustanin, si e ka kjo gjithë xixa. Do ta zbërthejmë bluskën? O, Që sa ta të shikojmë? bukur! Shohim atje tek kamera, shikoj atje tek kamera tek Xhaxhi Albani, shikoj se do ta hapim pak tunje. Prit. Do bëjmë një paradë mode, shikoj sa e bukur. Pas ka dhe zëllon e fjongon me gjitha. xhixa. Ka dhe mikrofonin Po, Zenaina? ka dhe fjongon, Më Pimbi. thuaj pak, si e ke emrin ti? Jana. Jana. Nuk është Shojmë dhe kamera Jana, më trego pak për lodrën tënde të preferuar. Cila është lodra jote e preferuar? Ky Jokeri këtu? Apo është Elfi? Elfi. Shojmë Elfi. Është Elfi. Pse të pëlqen Elfi të Shko sa e bukuroshe? bukur Elfi. O, po Elfi sjell dhurata. Elfi të sjell dhurata, thot Pimbi. Prandaj i pëlqen. Elfi të sjell dhurata ty? Po. Ah, Do themi një vjershnë? në vjesh do ta themi ne? Jo. Po një Jo. përshëndetje? Po. I puçim të tërë nga ekrani bëjau me dorë të gjitha? A, ju bravo, puthi, ju shumë puthi bukur. vogëlushja. Përshëndesim. A jep jonës mikrofonin. Kemi një tjetër shok të mirë, kopshti, i cili ka Spider-Manin. Këta janë të ndarë. Vajzat kanë Elsën Vajzat dhe kanë djemë të Elsën dhe kanë djemt kanë Spider-Manin. Ti jo Elsa ti ke sport. Ulemi si bel. Hajde. Atë, çojemi pak tek në këmbë të lutem? Më trego pak, përse të pëlqen Spider-Mani? Përse Përse të pëlqen Spider-Mani përse që të pëlqen shpëton Spider-Mani? njerëzit? Vajzat, a dëgjojmë shokun se u dëgjuam ju me Elsën, ta shohim se shoku na ka se dhe Spider-Manin me vete. Përse na pëlqen Spider-Mani ne? Të pëlqen. pëlqen? Se shpëton njerëzit Spider-Mani? Po. Po ti ke ndonjë veshje kështu si të Spider-Manit? Po. Shohim drejt, shohim. Kam më muskull. Bravo. Do themi një vjershnë Do themi një bukurosh? vjesht në zemër? Apo një përshëndetje, çfarë do themi? I puthim të gjithë, Puthim me dorë të gjithë ata që na Ma, shikojnë jep sot. mua Spider-Manin, bëju një puthje të gjithë. A, të O, ju. Jonida, Bravo, shumë bukur. A imagjinon, duhet të kuptojmë, imagjinon do Pimbi. Pimbin Spider-Man. Ulu Ulu zemra. i forti nga të tërë. Unë nuk ti imagjinoj do të Spider-Man Pimbi. Asun. Atëherë, kemi një tjetër princesh, po me një kukull të bukur. Ma jep mua kukullin Kjo ta është një tregoj kukull kamerën. Barbie. Jo, me fustanin e Elsës që ka. Ço pak te këmbë? Ço pak në këmbë. Po. Jo, kjo është Barbie. Po. Se na janë shtrembuar këmbët ne. Ku janë kukullat? Si e ka emrin kukulla? Si ka emrin kukulla? Stella. Stella. Kush ja ka vendosur emrin? Unë. O, sa Sa kukull ime të Shoqja jote bukur. preferuar? Po. Luan me këtë në kopshtin ti? Po. Po te kopshi ja u jep edhe shoqeve të tjera, apo se cila ka kukullin e vet, i ndani kukullat me shoqet ju? I ndani juve? Unë nuk e marrë. Nuk e marrim në kopshtin e. Jo, e le në shtëpi. E le te e len të luaj në shtëpia. shtëpi. Ah, në rregull, shumë bukur. Do më thuash një vjesh mua sot? Do më thuash një vjesh? E dëgjojmë shoqen? Ja, shohim këtu te kamerat e Xhaxhi Albani dhe themi vjeshën. Forca. Thot vogëlushja let, kam dëshirë të bëhem let, të shëtit në gjopranve, në përlule plot me he, dhe në maj, të bëj mjalë për kalamaj. Të lumt, Të lumt. O, kjo mjalti ishte për mua. E, Po, mjalti është për çta Pimbi. kujtuam me mjaltin ty? Me mjalë të kanë erdhur sot o Pimbi. Se vare, gjeni dot, pse dua mamin fort, ta femum se do mami, pse te do si në nadjali, te dregon brara shumë, e me to të vene gjumë, e te da shumë goje emër, da e do mami me zemë. Të lumt, Sa bukur, bukur, të lumt. shumë bukur. Edhe ne kemi në namonën që na tregon prara. Po. Pak më vonë do dëgjojmë prallat. Më thuaj pak. Cila është lodra jote preferuar? Çojmë në këmbë zemër, çojmë në E këmbë. Priami e dëgjoj. Priami e dëgjojmë pak. Cila është lodra jote preferuar? Ai e dëgjoj. Mario, Super Mario. Super Mario. Super Mario. Dita shumë luash bukur. Super Mario në kompjuter ti? Nuk s'kam kompjuter. Se nuk Po mi kemi. pse të pëlqen Mario ty? Si kërcen. Se kërcen. kërcen. Po ti gjithë ditën kërcen në përshpi? Ose në kopshti? Po në kopshti i bën mësues rëmuj? U, që nga si mua. Pak apo jo? Jo. Jo, në Jo, rregull, nuk i është bën. shumë djalë i mirë.
ulemi zemër dhe ja japi mikrofonin shoqes. Të lumë. Ja dha vetë. Dhe tani është një vogëlushe. Foti, shojmë pak drejt, Foti. Të lumë, të duke sytë e bukur, se të gjithë jeni si xixa. Pyllini. Vajza është pak me rritur dhe ka shoqëruar vllajën e saj. Por duhet ta kuptojmë që është dhe pak orar Gjumi dhe Vasilin e bëri prezantimin, po na e ka zënë Gjumi. Kështu që motra do të bëj dhe përshëndetjen për Vasilin. Por sa i dashur, ti ke ardhur dhe herë tjetër në emision apo jo? Ti ke fituar dhe një çmim në këngë? Po, në rregull. Erën tjetër do të vish në emision të na këndosh këngën e festivalit? Do besoj. Në rregull. Shumë po të bëj ftesën për herën tjetër. Atëherë, çfarë do të thuash për ne sot e dashur? Çfarë do të thuash për ne sot? Një vjersh, një gjë? Një vjersh. Po, ma thuaj. Një zog i bukur zuri një djalë, ai po dridhe dhe i thosh ca fjalë. Nuk të vjen keq që jam i mitur? Si ti i vogël dhe i paritur. Jam biri vetëm, më pret, e ka lënë vetëm brenda në fole. Fjalët e zogut djali dëgjoj, çau e puthi, pastaj e lëshoj. Të lumë goja, bravo! Po ti Pimbi dhe Pumbi, kapni në një zog atje te mali ku jeni? Ne luajmë vetëm, nuk i kapim. Nuk i kap. Si është zogu, duhet të rinë në kafas, apo të jeti lirë? Si thoni ju fëmi? Jo, në pemë. Si të ri zogu, të fluturoj apo ta mbyllim te kafazi? Të fluturoj që ta lis, të fluturoj. Si thua ti Alis? Po, të fluturoj ajo. Të fluturoj, në rregull. Duan të gjithë Pimbi dhe Pumbi. Po. Kemi dëgjuar vjeshat e fëmijëve, kemi dëgjuar përshëndetjet e tyre, na folën për kukullat e tyre të preferuara, vajzat dominonte Elsa, te Gjem dominonin edhe makinat. Skuadra këtë ishte me makinat, skuadra këtë ishte me Spider-Manin. Po, Sibel me Spider-Manin. Ne do të kalojmë tek hapësira tjetër kushtuar fëmijëve, që është ajo e prallës. Ndjekim prallën e radhës, të cilën ka përgatitur nëna Mona. Ja, përsëri jemi bashkë. Me zi, pres të kalojnë këto ditët. E kam thënë dhe po e them, ju dua shumë. Juve dhe prindrit, gjyshët që kujdesen për ju, që rinë pran jush, që ju mësojnë dhe edukojnë. Edhe prallat tona na edukojnë. Kanë mesazhe shumë të fuqishme. Ma dëgjoni me vëmendje. Sot do t'rregoj prallën Zinxhiri me kokërza rare. 2 mbretëri ishin pranë e pranë, ai sa i ndante vija i kufirit sa një fije e hollperi. Të dy ishin shumë të pasura. Me hire me pahir luftonin, punonin dhe i lulëzonin mbretërit e tyre. Në krye të mbretërive kishte nga një mbret që i drejtonte. Popujt e 2 mbretërive shkonin si 2 vëllezër me njëri tjetrit, kurse 2 mbretërit shkonin si macja me qenin, apo si macja me miun. Çdo ditë që kalonte, mendonin si t'ja hidhnin shokut, si t'i rëmbenin ndonjë copë tokë, e si t'ja punonin njëri tjetrit pas krave. Ata ndërronin që ta zhduknin njëri tjetrin. Në këtë punë i ndihmonin dhe këshilltarët e vet. Mbreti i mbretërisë së parë quhej Gugullaq, kurse mbreti i mbretërisë tjetër quhej Feruq. Erdhi një ditë që Gugullaqi kur disi një kurth nga i cili nuk ishte për të shpëtuar Feraqi. Për këtë e ndihmoi këshilltarja, e cila mbante pseudonimin Shtrigane Vretusha. Kjo Shtrigania, mbasi e kishte shtrydhur mirë trurin, një ditë shkoi te mbreti dhe i tha: "E kam zënë për fyti atë mbretin tjetër. Këtë radhë ai nuk na shpëton dot. Po nuk bëri atë që do t'i kërkoni ju, duhet të dorëzohet." "Po na e shkoj qit njerë punën o Shtrigania ime, se do të paguaj 10 florin një fjalë," i premtoi mbreti. I bëni një letër mbretit komshi dhe i thoni:
s'kam për t'ju prekur as me dorë, as me borzilok, po të më plotësoni këtë kërkesë që unë kam. Gruaja ime e dashur vdes për një zinxhir, të cilin e do me patjetër, po e do që ky zinxhiri të jetë me kokriza rare nga Bregdeti juaj i mrekullueshëm. Ju e dinin që unë gruan time e dua shumë dhe nuk kam për t'ja prishur qefin. Po të ma plotësoni këtë dëshirë, do t'ju kem mbi krye sipër dhe nuk do t'ju trazoj kurrë. Të lumtë, i tha mbreti këshilltare së vetë. Për çdo fjalë që the dhe që është shkruar, ti do të marrësh nga 10 apo 20 florin dhe për plasi duart. U duk sekretari mbretërisë. Shpejt shko mbushi qesen të florin, t'ja japim kësaj të mençurës. Dhe ai ja solli asaj. Mbreti nuk e bëri të gjatë, po thiri qatipin që t'i shkruante një letër. Letra sa hape mbyll syt, u nis për te mbreti Feruq. Feruqi urdhëroi të mblidheshin të gjithë këshilltarët e vet dhe i lexoi letrën që i kishte dërguar mbreti Gugullaq. Pastaj u tha: po çfarë përgjigje duhet t'i kthejmë? Pa e vrisni mendjen pak, se mjaftu mllaçit duke ngrënë revanie baklava. Ai që kthen përgjigjen më të mirë do të shpërblet. Morët vesh. Këshilltarët filluan të përtypeshin, të shtypnin tëmthat dhe pas pak njëri prej tyre tha: Lartë madhri, unë them që t'i kthejmë këtë përgjigje. E pranojmë kërkesën dhe jemi gati të bëjmë zonjën për zonjën tuaj të nderuar, jo një, po 1000 zinxhir, varse, byzylyk e ç'ty doje bardha zemër. Vetëm me një kusht ama, na dërgoni një model zinxhiri prej rare. Të lumë të goja, o Margjit magjistari im, të lumë të goja, që nga ky moment shpalles krye këshilltar dhe të rudhoj të utua ju me goja mbretit. Dhe i tha që në këtë moment do marrësh 1000 florin. Letra u shkrua në çast dhe u dërgua me një kalorës në mbretërinë pranë. Gugullaqi e hapi me duart e zemrën që i dridhej. Por, i ra të fikët. Pas kish patur mbretëria tjetër, këshilltar më të zgjuar se Shtrigania Vretusha. Kur erdhi në vete, i thiri këshilltarit dhe i tha: të gjithë bashk nuk vleni sa një gisht i Margjit magjistarit që i ka këshilluar Feruqin të dërgoj këtë përgjigje të mençur. Ti Shtrigane, më kthe florin që të dash dhe futu në bodrum gjersa mendja ime të qetësohet dhe të reatohet. Dhe kështu, juve këshilltarëve të tjerë, do t'ju jap një mësim që ta mbani mend për tërë jetën. Mbaroj prallëza jon. Besoj se nxorët mësimet e duhura, e morët mesazhin e saj. Pranë vetes duhet të kemi njerëz të mençur dhe të zgjuar, njerëz të ditur, sepse ata zgjidhin problemet dhe situatat. Besojuni njerëzve të ditur, besojuni njerëzve të mençur. Dhe ju të dashur fëmijë, studioni, pyesni,
lexoni që të bëheni të ditur të vlefshëm për veten, për familjen, për shoqërinë. Dhe praza jon këtu mbaroj. Mirupafshim të shtunën tjetër. Përpara se të bëjmë mbylljen e emisionit, edhe pse duhet ta kuptojnë që ishin pak të vegjël dhe jo të gjitha fjalët u morën vesh mirë, në fund ne do t'i ëmbëlsojmë. Pra shihni se çfarë kam unë këtu, kam çokolata të personalizuara për të gjithë fëmijët, të përgatitura me shumë mjeshtëri dhe dashuri nga Baby Art Court. Unë të falenderoj e dashur që ke dashur të ëmbëlsosh të gjithë fëmijët e pranishëm sot në studion ton. Mund të ta ndiqni në Facebook dhe Instagram Baby Art Court. Shumë faleminderit, je vërtet duarart dhe fëmijët do marrin çokolata apo jo? Po, do marrin çokolata. Faleminderit Pimbi, Pumbi. Faleminderit Pimbi, Pumbi. Faleminderit Teja që ishte pranishme, shumë faleminderit mësuese Dorina për gjithë grupin që solle sot. U kënaqët ju? Po, u kënaqën të gjithë, edhe unë u kënaqa. Dua të falenderoj dhe butik Natalia e Ailin Ana, e cila mundëson veshjen time, të cilën si gjithmonë e gjeni në Bulevard Republika. Sa të mbyllim kamera, do luajmë, do kërcejmë, do bëjmë çfarë do qefi juve. Dhe do ndajmë dhe çokolatat. Mirupafshim të gjithë. Mirupafshim të gjithë. Pafshim.